Ionut Girdea! Pentru a crăchite, pentru a crăchite! Mirdita Gjithve, mirë se vini në Big Brother V Fan Club, edhe për këtë të djel. Sa të mirë që jeni. E shumë të mirë, faleminderit që e kaloni këtë djel me ne, edhe na dhuroni këto duar trokitje, po ndërkohë më duhet të them se çfarë prajmi ai i mbrëmshmi. Shumë emocione, dinamika të ndryshme, po intriga, po ndoshta këto aleancat e para të cilat nuk e dim se ku do të shkojnë, janë të pasigurta. Po mbi gjitha, i prajmi mbrëmshëm me shumë emocione, me momente të ndjera që në fund të ditës na bëjnë të ndihemi gjallë edhe na rikujtojnë që jemi njerëz. Dhe në fund fare, sigurisht, Big Brother është një reality show i tillë që të bën të përjetosh të tilla emocione dhe është totalisht i paparashikueshëm. Këtë e kuptojmë në çdo prime. Sot në Fan Club më duhet të përshëndes sigurisht dy opinionistët, Ina Kolçakun dhe Ronaldo Sharkën. Tani shumë emocione, siç e përmenda edhe unë pak më parë, po a mundeni të ma përshkruani këtë javë brenda shtëpisë me një fjalë? Ose nëse nuk mundeni me një fjalë, cila është situata që ju ka lënë më shumë bresa, ju ka bërë më shumë përshtypje të dyve? Unë do thoja që këtë javë patjetër filloi Big Brother në të vërtetën e saj. Nisi, pra ndiej nga prime, për mua ishte një super prime, paktën të shtunën. Situata që më ka bërë më shumë përshtypje, për mos prekur dhe temat që do të trajtojmë, do të thoja Roza Lediona, u mbyll shumë shpejt. Dhe mendoj që duhet të sqarohen pak më shumë dhe janë ca ndjesa që duhen kërkuar. E kuftoj. Ronaldo, për ty? Ishte absolutisht një prime fantastik. Ajo që më bën përshtypje në këtë situatë lojës është që pse ende Juli dhe Romeo nuk kanë nisur dy luftimin, sepse unë besoj që dy luftimi i Romeos dhe Juli do të jetë shumë i fuqishëm, por sipas një analize që kam bërë, ndoshta është pak herët dhe nuk duan të bëhen të bajatshëm derisa të pastrohen disa banor aktual të tjerë të shtëpisë. Më bën përshtypje shumë meritoni, të cilin nuk e kuptoj nëse është futur për të fituar vetë apo për t'ia bërë më të lehtë rrugën Romeos për të fituar, dhe më bën shumë përshtypje që mbrëmi ishin 90% e lokaleve në Tiranë bosh. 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 Ka ishin në shtëpitë tyre. Të gjithë duke parë Big Brother. E dim pra, e dim efektin e Big Brother edhe do të themi që nuk ka akoma ende një muaj që ka nisur ky reality show, ka një popularitet shumë të madh, vëmendja e audiencës është absolute, por ka diçka që këta banor, këta personazhe popularitetin më të madh sigurisht e krijojnë edhe në rrjetet sociale. Ka nga ata personazhe të cilët hynë me një numër ndjekësish goxha të madh dhe të konsiderueshëm, siç mund të përmendim ndoshta edhe të eliminuarën e dytë e prime të mbrëmshëm Olsi Bylykun apo edhe personazh të tjerë që janë ende brenda në shtëpi, por ka nga ata të cilët hynë me kaq pak ndjekës dhe popularitet dhe ndërkohë ndoshta janë të dashur, janë popullor dhe u rritet ndjeshëm numri i ndjekësve në rrjetet sociale, konkretisht më së shumti në Instagram. Bëhet fjalë pikërisht për Ledionën dhe Elvisin, ose nëse mund ta quajmë Lisi, siç ja themi të gjithë emrin. Pusha. Ata të dy kanë nisur me shumë pak ndjekës. Regjia më ndihmon me fotot në letë të dy Instagrameve. Atëherë Lediona ka nisur me 5496 ndjekës, tashmë numëron 26000 e ca, po siç themi ne në atë të përdorën ton 26k. Ronaldo, më ndihmo. Kështu i përdorim tashmë numrat e Instagramit. Dhe nëse kemi dhe foton e Elvisit, Lisit, për të parë, se sa është rritur ai në Instagram, ka hyrë me 481 ndjekës dhe ka 14.9k në Instagram. Tani, Ina, për ty, çfarë mendon se Ledionën e ka bërë të dashur për publikun? E në këtë mënyrë kemi dhe këto rezultate, këto shifra. Do theja për të dy. Do theja që ne jemi dhe Lediona dhe Lisi, shqiptarët. Pra shqiptarët nuk vinë nga një historik, ku di unë, vienez, austriak, etj. Por vinë si një popull i thjeshtë, i varfër, postkomunist, nuk ka breza, pra ne edhe pak, për shumë familjet e pasura më prekin brezin e dytë dhe janë shumë pak akoma. Të gjitha vajzat dhe gratë kanë problematika, kanë divorce, kanë dhunë në familje. Ashtu si të gjithë vinë nga familje modeste për post shkëllqimit që ne marim në për studio. E kuftoj. Shtu që ajo që i bën kaq popullor është se të gjithë identifikohen me dhe me Ledionën dhe me Lisin me jetën e tyre dhe kjo është e vërtetë madje dhe banorët brenda shtëpisë. Kuftojina. Ronaldo, po, mendon që Lisin nga ana tjetër e ka bërë të dashur për publikun ajo thjeshtësia e tij, humori? Dgjo, për Ledion janë absolutisht arsyet që Ina atë seku. Për Lisin do të thoja tjetër gjë dhe janë disa faktorë.
E para do të kuptojmë që Lisi rri krah Romeo, se cili ka shumë followers, dhe automatikisht followersat e Romeos shkojnë pak edhe nga Lisi. E dyta është që një herë në 3 ditë Lisi mban në ligjërata për Luizin. Duke ditur efektin që këto bëhen virale dhe mund të shkojnë followersa, është një tjetër faktor. Lisi është një personal që unë do ta krahasoja pak me Tam Brahimin e vitit të kaluar, që lëshon një batutë një herë në 3-4 ditë dhe pastaj fiket. Domethënë, po edhe keqardhja që njerëzit ndjejnë përgjithsisht për personazhet, patjetër që ndikon, por di që ato që menaxhojnë Instagramin e Lisit shpesh herë bëjnë postime të sponsorizuara. E kuptoj. Okej. Okay. Janë disa faktorë. Gjithsesi, jam dakord me Ronaldon, po do zihemi nga. Jo, mos u zini që tani. Nga muaj jo që tani. A bash a bash. Herët për lojën tonë. Se fan klubi sot ka bëu gjëra për të diskutuar. Dakord. Po nëse mbetemi tek Elvisi, ai dukshëm ka një lloj marrëdhënie miqësore me Romeon aty brenda, por jo vetëm, ka krijuar miq edhe jashtë shtëpisë së Big Brother dhe ekskluzivisht për fan klubin ne kemi një video përshëndetëse nga miku dhe kolegu i tij. E ndjekim edhe rikthehemi pas pak në studio për të diskutuar dinamikat e tjera. This is London, baby. Easy, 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 easy. Përshëndetje miqtë nderuar të Big Brother VIP Albania. Unë jam Eduard Halili, ish gazetari kronikës së Zez në Top News. Ky mesazh special nga Londra shkon për shokun tim shumë të mirë Elvis Myrta. Dua t'i them Lisit se na ke bërë shumë krenar me mirësinë, dashurinë dhe pozitivitetin që i ke dhuruar shtëpisë më të famshme në Shqipëri, por edhe me humorin dhe batutat e tua që të vinë kaq natyrshëm sa çdo aktor do të kishte zili. Mirë po, ti ke ende shumë për të dhënë, pasi ke një potencial të jashtëzakonshëm që ende se ke treguar të gjithin. Vazhdo kështu dhe të duam në finale. Jemi rikthyer sërish në Fan Club, ne jemi live në ekranin e Top Channel dhe dy vajza banore të asaj shtëpie, Rike dhe Inisa konkretisht, duket që ndoshta që në fillimet e këtij Big Brotheri nuk kanë patur ndonjë pëlqim apo simpati për njëra tjetrën. Në prime e kanë patur debate dhe në ato të mbrëmshme ndjes kanë diskutuar me njëra tjetrën, duket sikur është bërë moll sherri edhe meritoni. Unë ju ftoj që të ndiqni një klip me të gjitha situatat kur janë përfshirë të dyja vajzat, edhe rikthehemi në Fan Club për ta diskutuar me panelin e parë të ftuarve. E kujtë është akulloria? Po nuk i dim këtë barçoleta. Unë e mora e para akulloren. Akulloren. Të kërse e ti si një adërëshe, edhe me ka, në një që ka kërsi gjysma rëzën e të lëmë të. Nuk ishe për jashtë dhe konotacione. Tja po unë, jashtë meritoni ka për të patu shqeti. Kam thon ato që kam ndjerë. Një ditë kam për të fikë drita aty. Sot do të fikësh drita? Unë i di shumë gjëra jashtë asaj, edhe kur nuk ja përmend se do ta ulë. Unë nuk ulem nivelin e gaj. Ajo smuat nuk mund më ofendoj se s'më njeh, se me fillu me folun për atë jashtë, i ven kryqin ti. Po një ti për kryqin. Po ti si e ke lejuar të më ofendoj mua ajo ashtu? Çfarë jeni ti që lën këtu? Po ju sa. Ku është ajo? Rikja. Po. Ma thua, çfarë të shqetëson? Asgjë. Çfarë halli ke? Ke ndonjë problem? Do të kapesh, do të kapesh. Ti thua të kapemi ku duhet. Skam. O meriton, pasë në karakterin që kam unë, tu të ashtë do ishte flakë. Për teja, unë jam të e mbyllë gojen, se mos t'ishe ti në mes, e dhja unë si t'flisja në ata. Unë se zja si shumë ajo shyqe jo të, ma të pjerit që thotë. E vuan prezencën tima? Problematike, vë tani. Je vësi i rriqë, nuk i shkule shma, për teri sa nuk e ke të dashur dhe burë, për që për gjelonë, je falco sa goj. Po ti shtite domethënë. Një vajte. Ti do vut me zor. Ti do vut me zor. Unë kam ardhur për zor. Jemi sërish së bashku në studio Mila Imzeka, Neda Balluku dhe Anait Kaloti, mirë se erdhët. Faleminderit që jeni në Fan Club sot.
Ne ta për ta njësur me njëherë me ty, si që pame dhe në klip, një situatë gogja e tensionuar edhe e vështirë mes vajzave, ti si është? Shiko, unë e kam thënë që në kryet herës që ka një ngatrim shumë të madhë konceptual me këto gocat që mendojnë që janë të forta duke u sjellë në këtë formë. Kjo nuk bën as lojtare të fortë, nuk ka pas konkurencën edhe nuk krijon ngarë. To janë sherre banale që ti ishe edhe në shkollë, ishe edhe në rrugë, ishe edhe në lagje. Po ti mendon që vajzave po pëlqejnë këto dy luftime? Me njëra tjetrën? Më shumë i pëlqen atij djalit që qeshet sesa atyre vajzave. Ai djali që është në mes, më shumë ati i pëlqen. Ai djali është meritoni, pra po i shijon pozicionin aty që dy vajzat duket sikur absolutisht po. Po dy luftojnë për të. Mbrëmë bën një debat shumë interesant, a duhet ndërhyj dashurin, në thonjza, kur partnerja e dashura e lojës sulmohet. Dhe nuk deklarohesh dashur. Dhe sikur të deklarohesh. Shiko, edhe sikur të deklarohesh si të dashur, prapë, duke qenë se marrëdhëniet nuk janë reale, janë të stisura për nominime, për të vazhduar garën, për të hapur këto që ne shohim, normalisht nuk e ndjen meritonin të futet as të ndaj gocat, as të afroj, as të bashkoj, se nuk ka shanse që ti të shohësh të dashurën ose të dashurin tënd të vërtet duke kaluar atë që kalonte, po marrim shembullin e Ilnisës mbrëm nga Rikja, sepse pa i hequr përgjegjësinë Ilnisës, se sigurisht ajo për mua është përgjegjësia kryesore, nuk ka shanse ti të mos hysh në luftë për ta mbrojtur, sepse të ndodh natyrshëm, është reagim natyral njerëzor. Këtë mendoj unë. Mila im, po ndërkohë janë përdorur, le të themi, edhe fjalë shpeshherë jo të durat. Nga ana tjetër, meqense përmendëm dhe meritonin, që është demolla sherrit, nëse mund ta quajmë kështu, Ilnisa e ka konsideruar si atë akulloren që duan të lëpin të gjitha vajzat. Kështu, citojmë Ilnisën. Dhe Riken e ka quajtur si atë vajzën me të cilën ka kërcyer i gjithë rruzulli. Të duken termat e dur, fjalet e dura dhe mendon që Ilnisa po luan pak pistët? Ja ka kërcyer. Ja ka kërcyer. Që ta kuotë është tamë, dhe me thëmë ta citojmë okay. Tamam, ja ka kërcyer u pa dhe në klipë. Mendon që po luat pistët nga në Ilnisës në të mes? Shiko, duke po Big Brotherin dhe njerëzit e këti formati, unë ka shku mendja që është koha që unë edhe Ina dhe disa tjerë të kryojmë një shoqat për mbrojtjën e drejtav të meshkujve. Që të shosh një agresivitet, një brutalitet, me mua të qëlluar. Një frustrim, qoftë edhe seksual, të plot personazheve brenda, sidomos të Ilnisës, duke u talë me meritonin, duke i thonë herë quni im, që i shumë i vockel, dhe duke mos e kuptuar që meritoni, si që thojnë anglisht, po lunë koqe edhe me këte, edhe me Riken. Po ti mendon që Ilnisa po e përdor meritonin, me qënë se e trajton edhe në këtë formë, pra njerë e konsideron se djalin e vogël, njerë i e vdashuri. Ilnisa po tregon bartjen e frustrimeve të saj nga jashtë brenda. Që do të thotë? Që do të thotë që ajo shifet një njeri që ka jetë me turbulenca shumë të mëdhaja. Dhe të gjitha, sa do që ne kemi një maskë brenda Big Brotherit, une mundë me u futë pak në terenin e Big Brotherit. Milein, pra nuk e mendojnë që ajo mund të ketë lojë dhe strategi të gjithën këtë dhe arrive me frustrim? Ajo po e lunat lojën edhe po makana dhe nuk po mazenë. Që do të thotë, që të kuptoj edhe publiku. Po, për publikun është, po, kur përkosh me një mashkull, i thu nuk dija po mazan, po për të makojt, po makona shumë. Ndërsa Rikja, në rastin konkret, ajo po lunë loqe me të dytë, edhe me Ilnisën. Po, shumë mirë, me që se jemi të kërikja, edhe po luan thua me të dytë. Rikja ka mbaru revolucionin e saj seksual dhe... Edhe thua që po luan me të dy milaj. Mja ku kemi Anajdin. Anajdi është ishtë fitua si Big Brother, ka qenë të njëtën edicion, ku ka qenë edhe Rikja banore. Anajdi, si është ti lojen e Rikjes edhe me ndonë që po bënd të njëtën strategi si dikur? Se me sa mbajmën të unë ka qënë në një trekëndësh romantike dhe atërë? Unë kam bështimi që Rikja është rasti më bëni dhe nusës se di unë se si do nusëroj. Po mendoj që po nusëron ashtu si që duhet e në dytë? Po nusëron pak më mirë. Ajo po i merrerë. Duke qenë që ne në Albanian YouTubers kemi bërë një pakt dhe kemi thënë që këtë vit do merrim vetëm analizën e lojës, unë do hy direkt në analizë. Është një treshe e cila të tre po përfitojnë nga ngjarja. Ajo që po luan pa keq është Ilnisa, sepse ka futë dhe emocionet në mes kësaj gjës. Rikja... Për ti mendoj që ka ndjenja reale dhe emocione kundrejt meritonit? Rikja e përdorë shumë njërë situatën,
është në lojën e saj, do thoja, perfekte. Është kjo femra që nga sfonën e baseret, qiftin, gjenë mënyrat e veta, jo drejt për drejt. Meritoni është si ai topi që njëherë zhyt njëra, njëherë zhyt tjetra. I pëlqen roli, sepse topi ka energji, është ai që e krijon lojën fund fare, pa top nuk duhet as futboll, as voleybol, as... është ky që është trumullari i gjithë gjës. Meritoni shpesh herë po paraqitet si Joe Biden, i ka humbë orientimi. Edhe i bëjmë një... Po është me disë dy vajzave bukuroshe, kështu që dhe e humbet, e? Nisa ka një problem, se thot që Rika thot nuk është dashje zgjuar, thot Rika ditë flasi vetëm për kremra, po atëherë kush është problemi jot i nis Amerikën? Po mirë, meqense Anajdi thot që Meritoni është ajo, përveç se molla sherrit ai topi që luhet e gjithë loja. Neda si do shikoje ti lojën e edhe sigurisht marrëdhënien mes dy vajzave, nëse Meritoni nuk do të kishte fare banori as të shtëpia. Është e njëjta gjë, un mendoj që është pak i mbivlerësuar Meritoni. Meritoni besoj që nuk ka aftësinë as të ngrejë, as të konceptojë dhe as të drejtojë strategji loje. E ka treguar që javën e parë, e kam parë në një debat krejtësisht qesharake dhe absurd me Julin, që batuta e famshme të Toska dhe edhe Gegu, aty kuptova që nuk ka sens në atë që bën. Mendoj që në këtë triangël është Elisa ajo që e ka krijuar strategjinë dhe e bën lojën. Ashtu për t'ju referuar dhe një qikë pyetjes që ti bëre Milaimit që apo për bën strategji. Nëse Idnisa ka zgjedhur ta bëjë të strategjinë, Idnisa është letare që po lumë keq në këtë rast. Nuk do e thoja. Sepse para publikut është kjo që gjelozon gjatë gjithë kohës një Rike që gjithë njerëzit e shohin që është në pozicionin tamam të shohin. Ai nuk e di. Vetëm lidhur me komentet që po bëhen se ju keni edhe diçka për të thënë. Më fal 2 sekonda. Se kuptova. 2 vetëm po numroj. Jo. I na edicion jam racional në këtë lidhje. Jo, do të thoja ti. Ne shumë mirë të njëjta kjo Ina aty, se thu Ina e di. Po 2 vjet bashkë drejtë nga ka. Okej. Ina po se kam pas dashnore dikur kemi punu bashkë. Po dëgjoj. E desha me të thotë... Vilem, që kishe këtë më rëndërë? Jo, po nuk e kuptova me... Ne da që deshe me thotë që meritonit... Ok. Qëndrojmë në linjë, qëndrojmë në linjë, ku jemi. Kjo është problem me full në studio. Se do bëjmë Big Brother tjetër këtu. O, e që, e di që do thoja, do thoja që këto lodrat e gocave që vinë nga anglishtja e Milaimit, ose t'i api Meritonit, ose t'i api Milaimit, se të dy... Ka nevoj që t'lozim. Por e mos kemi qënë gjithë dashnorë ju si Rika me Meritonin. Dashnorë ne nuk kemi qënë asë njerë në djenin time. Jo, njerëzit nuk mund njerë. Sigurisht, nga mardin dhe punës, po ju thash mos ma buni Big Brother ta një të këtu. E thash inën e kam kolege dhe e konsideroj shumë familjare. A vëtëm? Oke, lidur me situatë. Por, nuk e kuptova ne dënë kur tha që Meritonin nuk ashtë në gjendje të ngrej. Për çka e ka fjallën? Për lojën, po thotë për lojën. Milaimi. Se me sa duket lojën, po e bëjnë dy vajzat. Nuk e qoj kodrinoren dhe në fund, thash për çka e ka fjallën. Ina dhe Ronaldo, një koment nga ju për gjithëm. Pa tjetër që gjua e vajzave është skandaloze nga të dyja anët. Sigurisht që inicion Ilnisa, nuk jam dakord që trekëndshët i kryon Ilnisa, sepse Rikja rastësisht gjendet në shumë trekëndsha. Mos ndonjëra prej tyre Ina po reflekton ndonjë shenjë inferioriteti sipas teje? Jo, nuk mendoj që është shenjë inferioriteti, mendoj që lufta e vajzave është gjithmonë me një vajzë tjetër, mendoj që një vajzë nuk zbukurohet për djem, zbukurohet për një vajzë tjetër, kështu që në aspektin darwinian primitiv kafshëror është e parashikueshme që vajzat do konkurrojnë me njëra tjetrën. Fatkesisht. Por ajo që më shqetëson është gjua dhe mënyra se si zgjedhin që të komunikojnë me njëra tjetrën, sepse nëse ti ke një edukim, një standard, nivel të caktuar, absolutisht nuk mund të kalosh në ato nivele. Aty fillet shpesh herë për standardin. Është pamundur sepse nuk është dhe të predikosh atë që predikon Ilnisa, që është standardi, kur Ilnisa mohon fjalët e veta, përdor ja ka kërcyer, sepse duhet ta themi, ta citojmë siç e ka thënë Ilnisa, ja ka kërcyer gjithë rruzulli, dhe unë pres nga një grua e formuar që edhe në qoftë se ti ke pasur marrëdhënie me gjithë rruzullin, gjysmën e rruzullit, s'ka problem. Kjo nuk të përcakton fare se çfarë jeti. Dhe nuk duhet të përbëj një objekt diskutimi. Ronaldo, mendon që Rika domethënë po e pëlqen dhe po e bën qëllimisht këtë lloj ngacmimi edhe loja? Kam një opinion dhe këndvështrim që mund të jetë i gabuar, por që është tërësisht jashtë guackës që ka rënë shumë njerëz. Në optikën time, unë mendoj që Rikja dhe Ilnisa kanë një aleancë të fshehtë. Që kanë nisur që prej fillimit, sepse kush ka qenë i vëmendshëm, mban mend një fjali që Ilnisa i ka thënë Rikës. Na e kujton pak? Unë të zgjodh aty.
Pra, Ilisa ka zgjedhur Rikën për të luajtur. Më fal, të lutem. Po s'shtrekon që vetëm. Unë mendoj, të lutem, ja të mbaroj. Unë mendoj. Nuk mendoj që me kapacitetin. Me kapacitetin. E di çfarë më çudit tani Rikja sa doli nga një trekëndshme Romeo që prapë ka shok. Meritonin e ka shok, gjithë i ka shok. Tani si e zgjodhi Ilisa Rikën kur Ilisa vetëm një trekëndsh ka Rika ka 3 trekëndsh a 4 5. Sa të doj? Nuk e kuptoj pse si e inicio ka një. Më fal, mund ta mbaroj ju lutem dhe Ilisa është një prej lojtareve që po luan më fort aty. Është forca gravitacionale e asaj shtëpie. Vrimë e vezë që po i tërheq të gjithë. Dhe këtu nuk ka nevojë të bëj moralizma sepse ajo nuk është heroj. Jo, agresioni duna, mungesë edukatës, nuk mund të jetë forcë Ronaldo. Nuk është një lloj morali, nuk i ka fort. Jo, s'ka lidhje me moralin kjo. Ti mos predikat, atëherë thua që unë atëherë thua që unë do përdor të gjitha armët në këtë loj. Sepse kjo është loj fjalësh. Jo, ti nuk mund të thurësh poezi. Mos ndoshta na ndihmon pak. Dgjoj, ka një ti në një pjesë ana ti është edhe mikë. Ne mund të thuri poezi. Po më falni ta mbaroj. Që përdor atë lloj fjalori një para dhe e dyta nuk mund të përmendi më dritëroa gollin kur nuk i nje as poezin. Se është e turshme, mos sa tregon ti. Poezia dritëroi ta. Pikërisht dhe ajo ka bravo dritëroi këtë e ka qartë. Dhe duhet të kuptojmë diçka. Njerëzit që kanë vendosur se njerëzit që kanë fituar të Big Brother kanë luajtur me fjalën. Pra, Ilisa nuk e ka quajtur asnjë moment të përdalë Riken. Ishte Rika ajo që gjatë primit e quajti të përdalë. Jo, jo, dhe duke thënë që unë di gjëra për të jashtë, ke kërcyer me gjithë rruzullin. Atëherë, ja ka, anaja, ja ka, më duhet të thyej. Njerëzit që kanë fituar të Big Brother kanë luajtur me fjalën. Më lejoni, më lejoni ta ta. Ajo që ndodh nuk është lojë, ke gabim, nuk është lojë me fjalën. Sigurisht është lojë fjalës. Ajo është intimidim dhe njeriu që intimidon në lojë është njeri i paaft. Aftësia, aftësia është ta fitosh me argument, me karizëm dhe me çdo gjë tjetër që implikon këtë. Intimidimi është pa aftësi. Aftësia është të do publiku. Dgjoj, nëse ne të dy bëjmë një lojë dhe ti argument ti dhe argument tu, nëse ti ngrihesh dhe më thua mua morale, ke fituar, unë e mbyll gojën, vetëm pak. Sepse është çështje intimidimi, nuk është aftësi loja. Ronaldo, di sekonda se më duhet edhe mendimi i Anajdit, ju lutem, më lini ta bëj edhe unë. Punën time. E kam drejtësisht këtë gjë. Anajd, po thoya që ti je edhe mik i Rikës. Ndërkohë në primin e mbrëmshëm, Rika ka thënë diçka që nëse unë do të flisja, do të tregoja çdo gjë që unë di jashtë kësaj shtëpie, ndoshta Ilisa nuk do të ishte fare këtu. Pra, gjëra të këtij lloji. Jam çfarë do të thotë? Jam dakord që ajo mundohet ta intimidoj. Ilisa është goxha. Çfarë diti më shumë? Njihen nga jashtë shtëpisë diçka e përbashkët? Nuk e di a njihen. Unë njoh Riken, por nuk i njoh të dyja bashk. Ilisa në këtë marrëdhënie duket sigurisht pak më mirë artikuluar, do thoja. Dhe kjo gjë e trem pak Riken, më kupton? Për sa kohë që ajo nuk, do të thonë, kalon gjithmonë te kjo dredhja e buzës dhe më radh. Si natyrë në këtë marrëdhënie, Rikja është për mendimin tim shumë korrekte. Sa as nuk po bën gjë më meritonin, as nuk po e shfrytëzon, është Ilisa ajo që po e merr vëmendjen e Rikës. Dhe diçka tjetër, që shkojmë aty te Kina. Big Brother është një lojë ku çdo gjë që nuk është ndaluar, është e lejuar. Pikërisht pra. Dhe fakti që s'jam përjashtuar dhe është okay. Se gatëm nuk, vetëm një dhe, aforin, dhe nuk është, po, nuk është rastësi që nga shtëpia deri këto momente që flasin kanë dalë 5 djem. Po. Asnjë nga vajzat. Që do të thotë vajzat në një formë apo në një tjetër po arrin ta marrin vëmendjen e publikut në çdo prime, në çdo debat. Gjithmonë janë dy goca aty që zihen. Gjithmonë edhe kur është debati midis dy çunave ose kur ka një histori midis djemve, o është një Heidi, o është një Sara, o është një Nisa, është gjithmonë prezenca e vajzave dhe grave. Pra po thua që deri diku janë konkurrente të forta dhe po bëjnë lojë. Është strategji loja, nisëm pavarësisht se sa e do apo nuk e do publiku, në momentin që ka kundra gjysmën e shtëpisë dhe arrin mbaj dhe përballoj presion, është lojtare fort. Është lojtare fort. Përpara se të shkojë në publicitet dhe sigurisht të falenderoj edhe Anajdin që ishte pjesë e fan klubit sot. Leta diçka të fundit. Milaim do jemi sërish bashkë, kështu që nuk të mbet hatri. Meqense përmendët këtë të gjithë qendrimin e meritonit, pra që deri diku i ka shijuar ky pozicion. A mendon Neda që Ilisa do duhet të ndryshoj strategji apo komunikim me meritonin, duke qenë që ka dhe shumë komente nga publiku, që thonë që meritoni po ja ul pak atë nivelin dhe depresionin e lojës Ilisës? Unë mendoj që në qoftë se vazhdohet me të njëjtën lojë, pra as të dashur po as jo të dashur, historia do krijojë bark. Pra do vi një moment që njerëzit do mërziten dhe do bezdisen dhe do duan një hap më tej. Aty pastaj do jetë një moment shumë i rëndësishëm që do bëhet hapi apo do kthehet mbrapsht. Unë mendoj që do kthehet mbrapsht. Nuk mendoj që do ketë një zyrtarizim marrëdhënies dhe mendoj se do ta kthehet mbrapsht.
mendoj që do krijohet edhe një farë antagonizmi mes atyre të dyve. Pra, është ky është një presion që Meritoni mendoj që nuk e përballon dot. Dhe mendoj që Ilnisa po bën ca hapa që nuk i ka kalkuluar siç duhet. Po na edhe diçka të fundit. Po vetëm diçka të fundit në këtë marrëdhënie midis Ilnisës dhe Meritonit që deri tani ne po komentojmë vetëm Rikën, jo më larg se mbrëm darke, që unë them që mbrëm ka filluar realisht loja Big Brotherit, ka hyrë dhe Romeo. Romeo deklaron gjithmonë, domethënë vën atë pikën e fundit fjalës. Do të flasim pas pak, po dhe për Romeo. Që ti je e keqe. Domethënë gjithmonë o je e mirë Big Brother, o je i keq dhe kjo gjë nuk më pëlqen. Fakti që ky ka hyrë midis tyre të dyve është një rikë e tretë në marrëdhënie dhe kështu që do kemi një përplasje midis Romeos dhe Ilnisës shumë shpejt. Anait, faleminderit edhe një herë, ishte pjesë e Fan Club. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do të kthehemi pas pak në Fan Club. Qëndroni me Top Channel. E kthehemi sërish live në Fan Club, në ekranin e Top Channel, për të folur në këtë pjesë për një personazh e cila ka shumë pak ditë që është bërë pjesë e këtij formati, pra e Big Brother, por është përfshirë në disa situata. Mund të përmendim të parën debatet e ashpra me Romeon, të cilat vazhduan edhe në primin e mbrëmshëm, bëhet fjalë pikërisht për Eriolën, Eriola Doçin, dhe një situatë ndoshta jo shumë favorshme, të delikate, emocionale, ku dhe ajo ka folur dhe shprehur që ka patur ndoshta një ankth të vazhdueshëm dhe jo vetëm. Na është bashkuar në studio e motra e saj, Ada. Ada Doçi, mirëserdë Ada. Faleminderit profesor, mirëserdë. Përpara se ne të ndalemi edhe të bisedojmë së bashku, unë do doja dhe ju ftoj edhe ju që na ndiqni nga shtëpia, të ndiqni këtë klip me të gjitha situatat të cilat unë përmenda, ku është përfshirë Eriola dhe rikthehemi flasim sërish në studio. Plasi syri keq, kaq. Kush të kaj? Nuk e kam për këtë, po jo, të prajme. Tu e ja kam bërë të rëgja kërbinit duke ja shërëngu se po mbëte në shapo të dalë i prymë. Hajde të dhe. Ska zhjë? Ka dietën, edhe datën. Shqipja hia, kush dreqin bën këgja këtë më të zotin. Po mos të fiksojnë me të gjithë. Ka vite këmuate, edhe datën. Qo isha me shenja të prup. Së duket arme ullët të përdorësh prindrë nga të përdojnë. Po e kam rënda akord në këto, që do të përfitosh të jetë. Po ti bën petullat në vajnë në zetë, i të vjen edhe të mosh ljohë. Ty zbesojt asë në fjallë, tani jo nuk po që është jam të ljohë. Po rëme, o s'kam gjinë më umarë me ty, po i këse dim gjithë se me qa me rështi për të njohë. Zemra vogël thuj tjerëve, emër mbi emër me mua, emër mbi emër me mua. Daza kezë, bo më pida në pura. Ke thënë vetë tu hëllën gocat në dhëmë gjumit dhe thashtë ti mbrohesh nga gocat, nga femrat, se vetë si del zot vetës, i këta një bëjbisht mua betit. Të ndalemi tek pikërisht tek episodi që Eriola ka përjetuar të mërkurën e javës, edhe emocione shumë të forta, ankth, ka folur për hije, për magji, nuk e di, ka përjetuar episode të tilla dhe jashtë shtëpisë, ajo e përmendi që po, nëse mund na tregosh diçka më shumë. Jo. Ne e njohim, jemi familjar, edhe e njohim shumë mirë Eriolën. Të shoh të prekur, jo, më vjen keq. Thjesht kur e shikojmë duket se nuk është Eriola që është aty. Po thjesht se je personazh publik, nuk do thotë se nuk je dobësi. Sigurisht, jemi të gjithë njerëz. Nuk ke ankth, nuk ke frikë. Eriola jeton vetëm, ka 7 vite që jeton vetëm, edhe ja ka dalë gjithmonë vetëm. Është e zonja vetës dhe jemi shumë krenare për të. Është një vajzë që ka shumë vlera. Ada, po, gjithsesi, ajo ka biseduar dhe me banorët e tjerë që i kanë qëndruar pranë, ka biseduar... dhe ka thënë që më kanë bërë magji, unë i kam përjetuar të tilla episode dhe më parë, shohie, na trego diçka më shumë që edhe publiku të kuptoj diçka nga gjithë kjo. Ne shqiptarët e kemi këto që besojmë shumë. Jo, besojmë, por edhe ndodhin. Ju e keni parë nëpër rrjetet sociale si ça nuk shikojmë. Po flet për magjin konkretisht, për magjin, për syrin, për gjithçka. Për Jola është tip mbyllur, nuk hapet shumë. Kupton?
edhe kur është ja, siguri. Emocione, nuk ka shpërbim. Ja, siguri. Edhe pra nuk ka patur episode të tilla jashtë. Nuk ka patur episode të tilla, ajo është tipi mbyllur. Apo mendon që ajo nuk i ka shprehur me ju, me familjarët. Për gjërat personale, për gjërat nuk i mban, nuk hapet. Kupton? Por ka momente që edhe shpërthejnë se njerëz jemi, shpërthejnë. Eriola aty, duke qenë se e mbyllur brenda, se s'është tip që ka ne mbyll asnjëherë, domethënë ka qenë e pavarur. Edhe ka presionin e publikut, ka presionin e kamerave, ka presionin e 23 banorëve të ndryshëm aty. Ne dimë edhe që Eriola, siç e the ti, ka jetuar për shumë vite vetëm, e dimë që ka pakës frikë të rri vetëm. Mendon që ndonjë situatë e kaluar, ndonjë traumë, po themi e kaluar, si ka kaluar ndonjë traumë bashkë? Jo, çdo trauma kalon të gjithë njerëzit atë. Trauma normal. Trauma më e madhe që kemi kaluar ne për humbjen e babait, për trauma të tjera nuk interesohemi shumë. Mendoj që po i ndikon emocionalisht. Edhe i ndikon. Kjo që Eriolës në lojë. Edhe i ndikon ndoshta, edhe presioni aty se hyri Eriola, hyri me argumente. Si thon nuk ka argumente, hyri me argumente shumë e drejtë për drejtë, çdo gjë në sy, ta thot, se kështu është Eriola, nuk pavarësisht se e paragjikoj nga pamja, nga Instagrami, nga nuk është Instagrami jetë reale. Asnjë foto, asnjë zhveshje televizive. Instagrami është jetë lloj. Mila ime po thotë që është një pjesë. Absolutisht. Është një pjesë, po jo. Shiko, edhe një foto nuk ka ndjenjë. E sigurisht për zotin Milaj, për të mbetur tek ndjenja një foto tek diskutimi që po trajtojmë. Aty në Big Brother është Eriola e vërtet, Eriola e ndjeshme, këtë që nuk e di asnjëri, domethënë. Eriola është shumë e ndjeshme. Ai është e vërtetë në Big Brother. Eriola për te i personazhi ose karakteri i saj shumë i fortë, e shumë i ndjeshëm, është e para 3 pika po i them në mënyrë telegrafike. Me fol për anën psikologjike të Erioles, ose për magjitë e saj, unë jam kompetent me fol se do të kisha studiu, do më thonë, psikologjinë. Por, ka shumë njerës që besojnë në magji, nusja ime beson në andra, thot që ka me mdallë andra, unë nuk besoj për vete. Ka njerës që besojnë në botën, në jetën e përtejshme. Ka njerës që në qovë se maca i parakalon para makines, thot që ka me psu akcident. Po disa e shohen si terë, disa e shohen si fat. Tani të kesh merin aty brenda, merin me ato agresivitetin e vetë, me ato sjelljet e saj super agresive, ajo të kryon magji, pa të bo magji e para. Por, qëpër të thot kjo mila jem? Du të them, po në regullve ajo... Se ka dhe banor të tjera, ti vetëm Eriolën e zuri. Po, tani atë... A da e tha shumë mira, tu ka përplasje shumë të rana edhe nga njëherë goditjet që të vinë prej gjitha anëve të qakurdojnë edhe të largojnë prej autostradës tjetës reale. Dy momente po i them, shumë shkurt. Ajo që nuk më pëlqev të Eriola dhe të shumë të tjerë, është goditja e jetës të njeri tjetërit kur kanë qenë jashtë, që po e përdorin brenda. Milaim, do kalojmë tek kjo pikë. Vetëm për pak, do doja vetëm të dija duke qenë që Ada u shpreh që e motra nuk është e shprehur shumë me familjarët, po ndërkohë ka patur atë problem, le të themi, emocional aty brenda. Si e ka përjetuar mamaja juaj? Jo, mami është shumë okay. Është e qetë. Mami është shumë e qetë. Ne si familje, domethënë, e njohim Eriolën. Edhe mami nuk e di se është program televiziv, e di se si janë çfarë ndodh aty brenda. I di edhe ndjesit, normal, po mami është shumë e lumtur. Unë të shoh të prekur, jo për të ta vënë në dukje, më the që ke një lidhje shumë të fortë me Eriolën. Edhe shoh që deri diku je edhe e përlotur, nuk do doja kurrësi që kjo që po diskutojmë të ndikonin ty negativisht tek emocionet tua. Absolutisht. Edhe sigurisht ndoshta edhe pse Eriola nuk e sheh, ju jeni sigurisht familja dhe forca e saj edhe aty brenda. Edhe meqense jemi tek ky diskutim, Ina, nuk e di nëse ke një koment për gjithë episodin e Eriolës, më pas kalojmë tek pika që ceku Mila jemi tek debatet e tjera. Shumica e komentuesve kanë folur për shëndetin mendor. Unë jam shumë e lumtur që dihet në Prime u trajtua denjësisht nga produksioni dhe patjetër që instinkti i parë ka qenë që psikologja të shkojë që të flasi me Eriolën. Pa tjetër, unë nuk mund të besoj në sy, unë besoj në episode psikotike, në erotizm. Beso në shkencë, do të thua, është thënë probleme. Dhe më vjen mirë që ndonjëherë ne jemi konfuz dhe themi na ndodh gjithmonë. Ndërkohë në terapi ndodh një proces që ti
kur bisedon e kupton dhe i thua pa pyetur pacientit që po shikoj se nuk që ka gjithmonë, që ka vetëm një herë, sepse në momentin që ti po përjeton atë gjë, unë duket edhe si fundi botës. Për sa kohë psikologja ka folur dhe nuk ka konstatuar një episod të vazhdueshëm të Riola vetë mbrëmësht shprehur që ka qenë një moment i dobët emocional, kam shkarkuar. Përveç Riolës më intereson ajo që psikologja ka bërë një vlerësim psikologjik, e ka quajtur që është thjesht një episod, nuk ka asgjë që nuk shkon dhe do doja shumë që të kemi kujdes komentuesit apo media kur flasin për shëndetin mendor dhe nuk janë kompetent, sepse Big Brother ka një psikolog. Edhe ke shumë të drejtë për këtë. Do të jemi të kujdesshëm se lehtësisht mund gabojmë. Po. E shoh që nuk do ta vazhdoj si gjë se ka edhe gjëra të tjera për diskutuar, po për mua është e rëndësishme të shtrojm pyetjen që besoj që është elefanti në dhomë, që pavarësisht që nuk flitet, a i ndikon ai episod Eriolës në loj apo nuk i ndikon? Një vlerësim psikologjik, kur bëhet për këtë, dhe në qovë se ti nuk mund t'a parashikor, sepse shëndeti mendor të menduarit, nuk po them për situatën mendore të Riolës. Ajo do ngjelet për tu parë në vazhdimsi, në qoftë se e di për të ngjelur komentin e Ronaldos, duke qenë që Ronaldo punon me Riolën, janë kolegë dhe e njeh edhe në mënyrë miqësore. E kam shumë keq dhe për ta dramatizuar, unë doja thoya këtë që me atë dekolte dhe atë gjokë si Riola ka, jo gjindin, po dhe djallin e trëmbë. Shu që nuk ka... E asë si e thyrë situatën. Nuk ka asë gjë për të shqetsuar. Dokumentoj dhe loj me Romeo, po pas pak. Tani, me qënë se jemi tek situatët e debatet ashpra me Romeo, dhe mila im më dole për para në temë, se të përmëndim debate apo luftrat e jashtme brënda shtëpisë Big Brother. Ka patur debat shumë të fort, edhe Erioli është drejtuar Romeos me fjalin që po lëre Romeo se nuk mere me ty, se ne edhim shumë mirë se me qëfar mere është jash, për qënë publiket të tjerë të tjerë. Si e shekëtë? Shiko, me qënë se dhe këtu në publik kemi fëmi, dhe me thonë të ri, të moshës edhe të vajzave të mija, i vetëmi një ri që dere me sot mund tjetë një model shumë i mirë për fëmi të mi, për flasë, është loja e Arta Kaboshit. Se? Sepse ajo është edin që ka prodhon loja saj edhe jashtë, edhe të familja, edhe të rrethi, edhe brenda. Të tjertë, shpesherë, po dhonë gjdo gjo, vetëm për qëndrun loj. Po këta të dy tani, Eriola Romeo, sa po i dëmtonë në loj, kërë që si e situatët jashtë? Eriola i përdori dy goditje shumë të rana në raport me Romeon. E para i tha e din të gjithë me qka merë është e jashtë, që është para gjykim, e edhe Eriolës i kanë bërë para gjykimet të tila, të tjertë lojtarë, dhe e dyta i tha, ti nuk ju delë për balë femravë. Edhe kështë një para gjykim dhe një akuzë shumë e ronë. Këto gjera nuk mundën me ndodhë të njerëzit të cilet ata përfaqësojnë, se është Big Brother VIP, nuk është Big Brother rrugë, po Big Brother VIP. Dhe ta përfundoj mendimin. Nuk lejohet që një aktor, si që është Jul Deda, me dalë para vajzave të mija me bythë për jashta. Asë në loj, asë jashtë loje. Sepse nuk jemi duke shiku Channel X-in aty, po jemi duke shiku Big Brother. Zoti Milaim, nëse ju kujdesin i kaj shumë për vajzat tuaja dhe fëmije që ndjekin të program, atëhere kujdesin ju lutën për gjuhën tuaj. Se Big Brother transmetohet në orën 9. Ky program është 12 drekës. Ju lutem, jepni shumë bujë të qartë ju për para se fisë për dashnoret dhe për termat që keni përdorë sot në program. Për cilat dashnore, të lutem, Milaim nuk duat asgjë. Për cilat dashnore, jo zgjatje një drekës. Veçam unë me zgjatje, zgjatje deri. Po pra, jini ju shumë bullë fillimisht për para se t'jena ato. Po, qka tha? Le të tregojemi të kujdesshëm se këtë, Milaim, të debati mund t'a vazhdojmë pamarimisht. Është vërtet që jemi në vakë dreke dhe familjarët janë tavolina të tyre, na gjujem bashkë me fëmijët, po për të mos kaluar jashtë temës se kam shumë vështirë të mbaj dhe unë... Shiko, moralizimet, vazhdova morali që njësët ju, zërë Milaim. Ronaldo komenton sigurisht edhe të qëfar diskutohet, po... Ronaldo po donë me moralizu në diçka që unë bashkë për mes fjallorit tim, godas lojrat e tila, edhe lojrën tome. E vendosë që to, publiku ishe edhe i gjukon në mënyrët të gjitha. Ti e ke përklikime, unë nuk e kam përklikime. Milaim të lutëm. Ti kur të letë, ti me ndonë të klikimet. Milaim, mirë, oke. A mund të ndalojme vetëm pak, se nuk do të bëjmë që se Gestapo ju lutëm ndalojme. Ndalojme vetëm pak, më duhet po, do ndërryshina vetëm për pak.
ti drejtoj diçka Nedës se kam një 5 minuta që përpishëm ta bëj. Neda ka shumë komente që thonë se Eriola deri diku po imiton ose po bën lojën dhe strategjinë Angel Shkirës, e cila ka qenë banore e Big Brother VIP 1. Është përmendur edhe nga Dea në prime-in e mbrëmshëm. E shikon kështu? Shiko, nëse është kështu është e gabuar, sepse në kujtesën time Angeli dhe Donaldi kishin bagazhe të cilat i sollën nga jashtë. Pra, kishin një eksperiencë pune të e finalizuar në mënyrë të gabuar, e finalizuar keq, dhe e mbajtën sa e mbajtën, dhe nga muaj i tretë, pra nga fundi i lojës, nuk e mbajtën më dhe e hapën atë temë njëri tjetrin. Me aq dim ne, Eriola dhe Romeo nuk kanë historik të keq, nuk kanë raporte të shkuara të punës që ajo ta transmetoi në këtë formë. Por unë mendoj që dashur pa dashur, Enzo, të bëhet si puna e krijimit që ti do ndikohesh nga dikush. Dhe kjo është Big Brother VIP 3-shi. Pra ti ke parë njëshin, ke parë dyshin, është e natyrshme që ti të krijosh, të duash, të imitosh lojën e dikujt, strategjinë e dikujt tjetër. E bën me dije, mbase e bën në mënyrë të padashë. Por Eriola bëri një ndërhyrje që deri diku qëndron, sepse Romeo e thot vetë që fuqia e tij më e madhe dhe ushtria e tij më e fortë konsiston në radhitin e disa gocave. Pra janë gocat ato që e mbajnë. Po, ka thënë që dobësia dhe forësia e Romeos janë vajzat. Pra ajo kapi një argument në të tërën e vet, një argument që qëndronte deri diku. Dhe për t'u kthyer asaj që the çfarë, unë nuk mendoj që gjërat e jashtme nuk duhet të hyjnë në shtëpi. Prandaj është një Big Brother VIP që njihen gjithë me njëri tjetrin. Meqen bën Big Brotherin që kemi bërë ne dikur, që se dinim kush ishim dhe nuk kishim asnjë armë ku ndalim me njëri tjetrin. Po meqen se ata i keni ngrënë minuta duke kundërshtuar dhe anatemuar njëri tjetrin. Nuk tham që s'duhet me hy. Tham po hyn. Ne nuk përcaktojmë a duhet as duhet. Ata kanë lojën e vet. Ne tham që po përdoren, gjërat jashtë po përdoren brenda. Sidomos para gjykimit. Sidomos para gjykimet, se edhe Nada më para gjykoj gjatë pjesës parë, kur tha po njiheni mirë me Inën, dhe unë ju përgjigja me ironi, a bu kuptan? Jo, ishte para gjykim. Unë thjesht nuk e mbaja mend që keni bërë atë emisionin, dhe prandaj, jo, ti po pyetën, personazhet njihen jashtë me njëri tjetrin pastaj, se si përdorin situatat, brenda shtëpisë është loja e tyre, e thashë një herë publiku i sheh, i gjykon, voton, është shumë e thjeshtë. Në fund fare përpara se të kalojë në publicitet, Ina, po ti më duhesh. Mendon që është strategji kjo e Eriolës të bërit debat edhe të ngacmuar deri diku edhe Romeon, duke qenë që ata njihen, edhe në atë lojë ndoshta në këtë formë Eriola kur hyri me shumë energji, më pëlqejnë zgjedhjet që bën nëpër lojëra, më pëlqeu edhe si lider. Kështu që deri në këtë pikë, në këto momente të lojës më ka pëlqyer shumë dhe më vjen shumë mirë që është aty dhe zgjoj disa gjëra në shtëpi. Nuk më pëlqeu mendoj që shpika më e dobët e Eriolës, lojës së Eriolës, kur i tha Romeos se dim çfarë ke bërë ti, do doja të komplimentoja Romeon që nuk i tha mbrapsht po ti çfarë ke bërë, që është një përgjigje e natyrshme. Edhe si replik. Kështu që në këtë pjesë, në këtë debat për mua ka fituar Romeo. Nuk ka lidhje për publike. Është një përgjigje që vjen natyrshëm kur ti mua më sulmon. Pra, në një farë mënyrë heshtja dhe mënyra se si Romeo zgjidhi mos i kthente përgjigje me të njëjtin moment. E morë mesazhin. E kuptoj, e kuptoj. Ata vetëm fiton debat. Nuk kam ndjesër me këtë. Ata më duhet një koment i yt i fundit. E kuptoj pse kapen gjithë për këtë komentin që i ka thënë Eriola Romeo, domethënë. Se ka qenë pjesë e debatit tyre. Nuk e di çka ke bërë, domethënë çka ke ti, e dim se si jeti jashtë. Ajo është normale. Mendoj që Eriola duhet të ndryshoj diçka në lojën e saj Eriolës, po t'ia thonte njëri Eriolës në lojë ato. Më beso se diskutimi këtu do të ishte bërë shumë ndryshe. Roza që sa pa futur këmbët mirë. Ja bëri Roza. Eriola diti më naqë situata të gjithë Eriolën sepse nuk duaj bërë ashtu dhe nuk është mënyra më e mirë që ti të prekësh aspektin moral. Më duhet të falenderoj të ftuarit. Është një pjesë ka ndodhur. Ne për atë pjesë po diskutojmë. Më duhet të falenderoj të ftuarit të skaloj më një herë në publicitet. Milaim Zeka, gazetar, faleminderit, analist, Teta Pavuk, opinioniste, edhe Ada e motra Eriola Doçi. Faleminderit shumë. Kalojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, qëndroni me ne. Bashkuar në studio, i eliminuari i parë i prime-it të mbrëmshëm, Gabriele. Gabriele, mirë se erdhe. Po të presim Eduard Rokitje.
Mirë erdhe në Fan Club. Tani për të hyrë direkt në temë. Je rregjur me nominimet. Mendoja se do gjej. Je nominuar kaq shumë dhe dole tani. Çfarë mendon se nuk shkoi? Jesu, zgjova pak me vones. Kujta më shumë se ç'duhet. Nuk e mendoja të drejtën, me që kalova dy thashë treta e vërtetë ta kaloj edhe këtë. Edhe të vazhdoj edhe pak. Po që tani ti ishe nga ata banorët që u nominove shpesh, nuk dole derisa të erdhi sigurisht momenti. Nga ana tjetër, pati një lloj reagimi nga eliminuar i dytë i mbrëmjes së dieshme, nga Olsi Bylyku, i cili ndoshta nuk e priste nominimin. Ne do donim që sot ta kishim në studion e Fan Club. Nuk e kemi, ai nuk është paraqitur në ambientet e Top Channel, ndoshta Prime-i shkon deri në orët e para të mëngjesit. Ndoshta nuk e ka përjetuar mirë këtë, nuk dim ta themi, po më duhet që ta bëja këtë ndërhyrje dhe për të rikthyer vëmendjen Gabrieles. Si ka qenë e gjithë situata aty brenda shtëpisë për ty? E ke gjetur veten, se ke gjetur? Mendoj se në momentet e para të hyrjes pata një ngërç për faktin se mendoja me mendjen time shumë persona e njihshin njëri tjetrin, ndërsa nga ana ime nuk është e njëa personazhi brenda. Dhe mendoj se kjo më penalizoi disi për faktin se u tregova i tërhequr dhe doja t'i jepja diçka, tregoja një edukat që e kam edhe jashtë, por që kjo gjë aty brenda nuk ishte kohë fare të tregonte, thjesht duhet të vazhdoje direkt me debatet, ku do përgjigjet. Pra nuk, ndoshta nuk ishte kohë që t'i njihje mjaftueshëm. Pikërisht kjo. Tani na sqaron një herë mirë këtë situatën me Sarën. Ndoshta ishte një prej banoreve me të cilën ti krijove deri diku një farë komunikimi dhe afrimiteti. Ishte real pëlqimi për Sarën apo jo? Kishte diçka? Jo, nuk. Apo e kemi parë ne nga jashtë? Më aq pak ditë, normal që nuk ishte pëlqim. Thjesht me Sarën patëm diçka, dy ditë e para nuk është se kishim komunikuar fare, po thjesht më erdhi tham pse më ke inat. Okej. Okay. Unë përgjigja me faktin që s'ka. Nuk kemi folur. Edhe normal që s'kam inat, s'kam asnjë inat për brenda. Pastaj më tha që un kam dhënë emrin tënd aty te dhoma, i thashë edhe un kam dhënë tënd, edhe lindi diçka thjesht për të komunikuar. E kuptoj. Por që në mendjen time, që mënyra se si më erdhi në fillim, mendova se ishte një person që bënte një lojë. Edhe mendoj se e arrita qëllimin, e gjeta që ishte për lojë. Një prej banoreve të tjera me të cilat ti ke folur sigurisht, ke qenë ndoshta këto ditë edhe më pranë, është komentuar edhe jashtë shtëpisë së Big Brother, që mund të kishit, nëse do qëndroje më gjatë, një raport sentimental ose jo, me Ledionën. Ka patur realisht një farë shkëndije ose ndjesie? Mendoj nga ju të dy? Kishte një afrimitet në mënyrë shoqërore, ndjenin për njëri tjetrin një lloj besimi për të komunikuar aty brenda disa gjëra që aty është vështirë të shprehesh me dikë dhe të marrësh një mendim. Pra nëse do të qëndroje më gjatë ndoshta në shtëpi, do kishte patur diçka? Mendoj se jo, po si dihet? Si dihet, po me shumë mundësi jo. Gabriele, po tani që sigurisht do ta shohësh të gjithën nga jashtë dhe jesh më i kthjellët, ndoshta tani e mendon, nuk e di nëse ke fjetur, ose ndoshta edhe pa gjumë. Pa gjumë jam pak, pa gjumë. Çfarë do të bëjë ndryshe në shtëpi? Nëse do rihyj edhe një herë për shembull. Duke analizuar më veten time mbrëm, domethënë, mbas daljes, thjesht kam vënë re shumë gjëra që i kam marrë si kundërpërgjigje, dhe thjesht i kam futur te mendja ime për t'i lënë për më vonë, për t'i kundërpërgjigjur më vonë. Ndërkohë që aty s'ka kohë më vonë, aty momentin që ti merr diçka duhet kundërpërgjigjesh direkt. Kjo mendoj se ishte një nga gjërat që më ka penalizuar aty brenda. Pra fakti që s'ke reaguar më njëherë në diskutime të ndryshme. Kjo rast konkret është një rast konkret me Julin, me një person aty brenda që krijova diçka që nuk më ngjiste, edhe mora përsipër ti kundërpërgjigjen, po pak me vones për faktin se nuk të jepte të drejtë të flasësh. Po me që ti i flisje, bënte reagime mos përfilse, edhe kjo gjë nuk ishte e mirë. Okej. Okay. Me qënë se kemi përballë edhe opinionistët, nuk e di nëse Ina dhe Ronaldo kanë ndonjë pyetje për ti për Gabrieles. Nuk kam pas një nuhatje tjetër se këtë... Qënë ka specë aty, okej, okay, mirë. Se kemi personaj specë. Se këtë e mbaj. Në vjen keq. Gabriele. Si, nuk ka vetëm Asmodeus, ka dhe specë këtu. Se ti nuk guxove më shumë me vesën? Me vesën? Për faktin se në fillim un kam ndier një kimi, jam e sakt? Shumë e sakt, ja. Faleminderit. Okej. Se dinga okay. Ke marrë këtë informacion. Po zë. Se dinga marrë këtë informacion. Le të themi që kam një hatje të mirë.
Ok, po Gabriele, përgjigje të lutem. Pas ka diçka si Meri që. Domethënë, unë jam ai fanpage kod Gabriele Vesa. Tani në fillim, lëndova duke e parë, duke bërë disa biseda që pasura, që pas një kishë me Vesën, kisha disa biseda në fillim. Më duk një karakteri fort, të cilin e kam shumë qejf dhe shumë për zemër, kur vajzat ka një karakter të fort, edhe e shprehin atë në mënyrën se si përgjigjen. Sepse aty brenda vajzat po merrnin shumë me vajzat. Edhe po shifat e veta që kundër përgjigjet direkt. Por fakti më mbrapa, mënyra e sjelljes, mënyra e reagimeve që më bënte mua, më la të nuk kuptoj që nuk ishte ndonjë gjë. Po dhe ti flirtoje në një mënyrë shumë maskullore primitive me Vesën. Do ta tentosh një date me atë kur të dalë nga shtëpia? Urojmë që ta ketë rrugtimin e gjatë, po. Se jo. Okay. Se jo. Edhe mendoj se do jetë më lehtë. Super. Do edhe më lehtë. Ronaldo po, edhe diçka të fundit vetë. Unë si besoj fare këtyre aludimeve, unë kimi me Gabrielen kam parë më shumë me Merin, super kimi kishit. Me Merin? Po, mega okay. Kimi. Ishte dëshëria parë për Merin atë. Për te shakave, unë mendoj që Gabrielen e ndoj që pak Sara, sepse unë i kam parë tentativat e Gabrieles në fillim me Sarën, teksa thoshte që unë kam thënë emrin tënd të marrëfimit, fliste për Sarën me Ledionën, po sigurisht që Gabrieli nuk ka shumë kohë dhe Sarës nuk intereson kjo. Intereson më shumë Bardhi në këtë rast. E kuptoj. Jo, mendoj që nëse I sugjeroj të vazhdoj ta ndjeki lojën se nuk e di, ndoshta deri kthehesh gabim. Do të thënë nëse do kishte interes nga ana ime. Të lutem kam një pyetje se jam shumë kurioz se tash më bër 3 javë. Ne do duhet që vetëm një pyetje. Të vazhdojmë me tërë. Kush mendon ti Gabriele, po të lutem thuaj emrin që e fiton këtë Big Brother. Okej, okay. Një emër të lutem Gabriel. Kjo është pyetje shumë e vështirë për faktin se shoh 3-4 persona në të njëjtin rol. Një, kjo është shefti pretendent. Ledion. Ledion. Bravo. Ledion. Ledion. Tani, Gabriele, unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e Fan Clubit, më të mirat edhe shumë suksese për ty në vazhdim. Tani, të tjerë ikin, të tjerë vinë, po do të kuptonin ndoshta diçka më shumë me këto videoklipin që do të ndiqni tani dhe ne rikthehemi pas pak në Fan Club, që ndroni në ekranin e Top Channel. Dhe zemra të sa, nësë më shiko, kjo zemër së do. Shiko, kjo zemër të do, të do. Dhe zemëra të sa, të më jeto. Të do, të do, të do. Jemi në studion e Fan Clubit shumë shpejt sërisht. Dhe jemi me këngëtarin Endrik Beba. Endrik, mirëserdhe. Mirëserdhe Beba, përshëndetje. Tani nuk besoj se syve të publikut për dhe tonet jo i shmëtoj personazh në videoklipin tënë, në këngën tënde, që është dhe banore e shtëpisë Big Brother, ajo është Sara Gjordene. Po. Tani, për të kuptuar dhe njerëzit pak më shumë, se do thonë more, klipi e Ndrikut, ajo është këngëtar, që lidhe ka me ne, me Big Brotherin, ju a them unë. E Ndriku do tjetë banori më i ri në shtëpin e Big Brother VIP Albania. Dhe do të mërë ditën e martë. Papa, ekskluzive për Fan Clubin. Një banor i ri në shtëpi të martën, edhe është Endriku. Endrik, fjala për ty. Fillimisht jam shumë i lumtur që jam në Fan Club para se të hy dhe jo kur të dal, do uroj që të vi sa më vonë të jetë e mundur. Diçka ndryshe. Shpresoj shumë që të jap maksimumin për atë që jam përgatitur. Sepse po jam përgatitur për të ndryshuar jetën time. Fundja të gjithë ata që vinë në Big Brother kanë nevojë të ndryshojnë jetën dhe disa nga personazhet që nuk kanë nevojë të ndryshojnë jetën nuk i kanë kuptuar pse kanë hyrë. Por besoj që është një ndër momentet e mia që tregoj se kush jam dhe çfarë mund të bëj me muzikën time. Kjo është një ndër arsyet më të forta që po ju në Big Brother. Dhe për t'ju rikthyer edhe videoklipit që ne pam edhe Sarës pjesa e atij videoklipi, çfarë ju ka lidhur juve të dy së bashku? Atëherë, nuk është sekret sepse në portale është folur dhe normalisht edhe gjatë kohës që është xhiruar ky videoklip që ka qenë në vitin 2015. Ne kemi patur një histori, por ajo histori ka filluar në vitin... Një histori dashurie, do të thuash. Po, kemi patur një histori bashkë dhe ajo ka nisur në 2015 dhe ka mbaruar po në 2015. Dhe kur e kam parë që do ishte që ishte pjesë Big Brother, domethënë ishte surprizë sepse
nuk e dia dhe... Po, është kjo një arsye që të ka shtyrë më shumë që të bësh pjesë është piste, tani ajo jo, është lojë. Jo, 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 se cili ka strategjinë vetë, lëvista, ujra. As pak shtys, as pak penges, dhe më thënë, është thjesht një histori që është mbyllur, dhe ka ngelur aty, unë respektoj... Po mirë, sa të ndikoj kjo në lojën të ndë, do është atë Sarës? Tani, çdo gjë... Se ju e njini, besori në shtëpinë e Big Brother amplifikohet, si emocionet negative, si emocionet pozitive. Besoj që kjo gjë nuk do ndikoj negativisht tek unë, sepse është diçka që është mbyllur para shumë vitesh dhe ka ngelur aty. Kështu që nuk besoj. Besoj që edhe për atë është e njëjta gjë. Si mendon që do ta presi Sara hyrjen tënde në shtëpi? Nuk e di. Nga ndjekja që kam parë në Big Brother, kam parë domethënë që është përmendur disa herë që ka frikë nëse i hyn dikush, nuk e di kujt i është referuar, por nuk e di si mund ta presi, ndoshta do jetë diçka e bukur ta shohësh në ekran. Por që unë do shoh si të gjithë banorët e tjerë, si një personazh i panjohur, sepse besoj që të gjithë në Big Brother duhet ta trajtojnë njëri tjetrin si një personazh të panjohur dhe mos të ndikohen se çfarë ka ndodhur jashtë. Por të eksplorojnë çdo gjë aty brenda shtëpisë. Por para pojna, vetëm pak. Kemi vajza shumë simpatike brenda shtëpisë së Big Brother dhe do doja të dija sigurisht nëse ndonjëra të duket më simpatike se të tjerat edhe po prit një herë. Ti na hyn single në shtëpi apo vajzat në një marrëdhënie të komplikuar ndoshta? Vajzat që janë në Big Brother normalisht janë të gjitha simpatike dhe si personazhe dhe fizikisht, por partnerja ime besoj që është akoma më simpatike se të gjitha ato bashkë. Okej. Ronaldo. A do lërë gjurëm, do bëj gjurëm në atë shtëpi Ndriku Mërë? Dëgjoj, Ndriku njofë personalisht, nuk e di, aty brenda një ndodh një fenomeni që diqëm si që ka ndodhe me Aulcin apo të tjerë njërës. I vitin së gjërim që kam është që mos të përdori të vetën kartë në lojë të historinë me Sarën, madje për kundër asnjë do të sugjeroja që të bëjë shok shumë të ngushtë bardhin, që do ishte situatë më interesante. Po, do më thënë në qofë se njërëzit duan show, unë nuk duat qofë Indrikun që në fillim që serohet me Sarës, se fundi as kanë që përseruar. Por, një misi me bardhin mund të bënd të lojen më interesante, këto janë kështë dha falas ka fan klap, ti e me fa. Mund të bënd të lojen shumë të bukur, dhe uroj që të klipi prezentues, nuk e kam parë, mos kështë thënë këto termat, jo, unë jam Luan dhe unë do të fikë dritat, se kush ka vajt me fikë, kush të të dhe aty, jo, nuk i fikë, po nuk i ka parë endë dritat e shpis, se ku janë të montuar. Nuk jam shperë në këtë mënyrë, kam thënë diçka që e mendoj. Mos e zbulo. Po, mos e zbulo. Mos e zbulo as gjë të klipit, se nuk e hyrë endë, plus që është rëndësishme të shohim pastaj se si ti do luash edhe si do e bësh strategjinë tënde në shtëpi. Po, në lidhje me atë që Ronaldo të tha për mundit e bardhin, edhe kemi deri diku një lloj marrëdhënie të Sarës dhe bardhit aty brenda. Unë i uroj shumë fat, më duket se shkojnë shumë bashk. Çepysh. Shpresoj domethënë që ti e di diçka e vërtet për të mirën e tyre. Ronaldo thotë çepyet. Për të mirën e tyre. Unë nuk doli te pyetja ime vet prap. Dgjoj, se e fillova me shumë sinqeritet dhe mua m'pëlqeu. E para një herë dhe atë mesazhin që nuk kam asgjë për të humbur në kuptimin e mirë të fjalës dhe ajo që tashun pres një lojë të fortë, pra nuk do rezervohesh për asnjë gjë. Pastaj thua që do hy sikurse një dhe nuk është e vërtetë se ti hyn me një plus shumë të madh. Tani të pëlqej ka Sara dhe Bardhi që nuk e bëson përveç gjithë publikut as Sara dhe as Bardhi vetë që ato janë të dashuruar. Dua të di, do dyzosh të vërtetat si që përna i dyzon në këtu në studio, këshu ka që hapur, ka që bakë përba? Ta rifrazoj. Okay. Nuk thash që do futem me idenë, do më thënë, për të sulmuar ato, dhe jo nga ideja që i njo nga jashtë. Dua ti njo si banor që janë brënda në shtëpinë e Big Brother. E kuptoj, po në qofë se mua ishi dashurim, më vjen në studio, tani unë dhe i diçka se e kam pas të dashur. Ne besoj, kemi patur dhe përplasje në televizionet e tjera dhe unë personalisht nuk kam ndjerë asë një emocion dhe realisht është një kapitull shumë i mbyllur. Ajo ndjen, jeni të emocion për ty të ka kontaktuar në qofë se jeni parë? Jo, kemi shumë vite. Emri jot ka bërë lik në media, të ka shkruar Sara mos hyrë se do hy unë? Jo. Po ti ke shkruar asaj diçka? Jo, kur. O, Engji, lutem kolege, ma e pak të specin. Tani, Endrik, po përpara se të flasë është ti gjënë e fundit të ndër, Ronaldo. Ta mbyllë. Mirë, me që se more specin, shpite shpite. E mbylla, për sot flasë në, a do bësh një këngë me Bardhin, për shumë betohemi, dy apo tre. Dëgjo, ja dedikoni Sarës.
Halo për njëri tjetrin Beretoni. More. Atëre. Super bashkëpunim do ishte. Është momenti. Ja, do më merrni mua në klip. Po. Ata dëgjojnë përgjigjen e Endrikut se bën pyetje. Un besoj që të bësh muzikë në shtëpinë e Big Brotherit është mënyra më e mirë për të reklamuar veten tënde sepse është programi më i ndjekur në Shqipëri. Dhe është një ndër synimet e mia, por jo specifikisht me Bardhin, kushdo që tjetë aty ka shumë këngëtar të mrekullueshëm. Për shembull, personalisht, vokali i Artës më pëlqen shumë. Vesa e ka thënë edhe në klip që unë kur të futem kam synim të bëj një këngë. Bardhin ka Bardhin aty bëj këngë. Nuk është në rrymën time. Endrik mendon që nuk është në rrymën time, besoj domethënë që brenda shtëpisë bëj mirë ti nxjerrin këto këngët që kam programuar sa në kohë se po dalin një nga një. Endriku kam programuar as këngë personalisht për momentin. Vetëm pak, Endriku do hyn në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, se po kalojmë vetëm nga muzika. Endrik, një emër më duhet. Kush e banorin më të fortë? Banorin më të fortë. Të them nga ajo që mua më pëlqen, që më bën të qesh, mund të them Meri. Meri, është konkurrentët fort. Po. Okej, shumë mirë. Dhe fantazma. Asmodeus, sigurisht gjithmonë me vetë dhe motrë. Dhe është fantazma e seksit. Unë të falenderoj shumë që ishte pjesë e fan klubit. Për të sigurisht gjithë të mirat edhe paq fat në rrugtimin tënd në Big Brother VIP. Paq një rrugtim të gjatë edhe këmbën në mbar, nuk e di me cilën këmbë do hysh, po do presim, do të shohim e do diskutojmë ne këtu në Fan Club, ti e di se si rrjedhin gjërat. Falenderoj shumë Ina Kolçakun dhe Ronald Lisharkun, opinionistët tan, këtë të diel jemi bashkë. Ju falenderoj shumë juve publikut që edhe këtë diel na ndoqët në ekranin e Top Channel. Ky ishte Fan Club i për sot. Bashk ne shihemi, dëgjohemi të dielën tjetër. Mos harroni për ata që nuk patën mundësinë që të na ndiqni live në ekranin e Top Channel, na shikoni në faqen zyrtare të Big Brother VIP Albania në YouTube dhe në faqen zyrtare të Instagramit të Big Brother VIP Fan Club. Ju duam shumë të diel të mbar. Muah.